Rikthehem direkt në studion e Politikos pas deklarimeve, le tani si me Matoshin. Matoshi, pa më rak se nuk u dëgjua jo në transmetim direkt. A e reflekton kjo atë betejën Kurti versus opozita ose opozita versus Kurti, kur i referohen këtyre qëndrimeve të cilat i shpalosën, edhe akuzave e kundër akuzave me një farë forme? Realisht, Kosova është shtet parlamentar. Në më hanë, shteti nuk është të funksionu. Sepse Kosova të qenë sa shtet parlamentar, ku vendi është pushteti i parë, këtë vend. Dhe ikja nga përgjësia shtetënore e shumicës parlamentare është sabotim dhe shtetit. Kjo në legjë. Dhe s'muni me thonë dryshe. Fakti o qështu. Populizmi e kjo situatat ku ju besoni dhe nuk i pranoni faktet, është situatë patologjike, po jo situatë normale. Jetojmë në një situatë jo normale, ku kuvendi i Republikës nuk funksionon, kuvendi të cilin e ka zgjedhë populli i Kosovës, qytetari i Republikës, po më dhe shtetin. Prandaj nuk është përgjegjësia e Kurtit në këtë rast, qështë bëhet besniku. Sepse unë mendoj që përgjegjësia klasike e secilit deputet kuvendit të Republikës, sepse pushtetet në Republikë janë dame. Po opozita po akuzon, po thotë deputet të pushtetit, të thotë të politikë në pushtetit. E gazetari se s'ka deputet pushtetit edhe të opozites. Ka shumicë edhe pakicë. Sa ta nuk jonë deputet pushtetit, ta jonë deputet Republikës. Sepse se cili deputet zgjidhet drejt për drejt me votën e qytetarit. Dhe nuk i nënshtrohet, nuk do duaj s'po, ku na pe dim ç'po. Nuk do duaj se nuk do duaj se ai nënshtrohet ajo pa sheti se ç'po. Po, po. Do, po, edhe ka folur një republikë ideale. Po, jo parlamentare. Kjo është argument plus që shteti s'po funksionon, sepse parlamenti është shteti i Kosovës apo pushteti i parë. Po, sa i përket opozitës, opozita akuzat tot pushtet. Tot pushteti politik. Po vetëm pak çollak. Legislativis po funksionon. Qolak, vetëm pak. Se parlamenti o shteti, qolak, o pushteti i parë. Në thellë... Opozita tha, e ju drejtua Konjufsës, Besnik Tahili tha se... Kanë qëtër, investimet mdoja, projektet mdoja, po flasë. Jonë gjystë. Oshë bloku autostrada Agilonit, oshë bloku, do më onë ura Badrosit, 27 metra, si onë gjendje me përfundu, onë bloku rruga për Podujev, i kanë shkatru bizneset pe i plonit gjithë vejeren, edhe tash vazhdojnë edhe gjithë dimnin, ku gjithë s'ka përparim auto rruga Mitrovic, pe i, do më onë zero. Ka dështu në Maqedoni, ka dështu ideja për autostradën të të Prizren, si pas Mickovski të thasë që s'ka mu bon kur, qeveristina në realitet, dhe më në gjithë plan, ka dështu njohje, nuk e ka Kosova 4 vjetë asni njohje ndërkomtare, ka dështu ma tje edhe me post shpejt që ju funksionon për ju humbin gjonat sekrete, që janë sekret shtetënërë, i shtetit Kosovës hupin të kënë ullëve, edhe kur kush mund kërkujtë si japë logarin këtë vend, që kjo për shtetit se cilin e ka zgjithë qëtëtari Kosovës. Po edhe ishte që me shfar e subjektet politike, pra me veriu në dialogun për i bjeve të vendosja, pjesa e opozitës duke kritikuar për gjithë shka tjetër shka nuk ndërlidhet me to, por edhe me të nuk e di si të do këty balavashimi i sotëm dhe i këtyre ditve përfshirë këtu edhe iken nga mbajtja e seansave plenare gash. Në qësë është menduar si potenciale